Kjo është Fatmira Qendro, jeta e së cilës nuk ka qenë as pak ashtu siç ka emrin, që në Vegjëli përfundoi në dyert e shtëpisë së foshnjës. Një fëmijë vetëm, pa prindër, kishte vetëm një dëshirë, të bëhej mësuese. Që në kopësht 5 vjeç isha me dëshirën e madhe për të bërë mësuese dhe ku nuk gjeja shoqërinë që t'i vendosja në Rjesht, merja gurët, i vendosja gurët në Rjesht dhe i numëroj 1, 2, po gurët nuk lëvisnin. Pastaj detyrohesha dhe ulesha që t'i bëja vetë për 2 dhe kjo bëri që të futesha dhe më shumë në rolin tim dhe të admiroja mësuesin. Duke mos pas njeri, mendoja se nuk do të harrija. Fati deshi që ajo të kishte një familje pas disa vitesh, tek e cila gjeti dashurinë, ngrohtësinë dhe përkrahjen për të ndjekur ëndrrën e saj. Unë nuk e njoha as mama, as babam, por u rritha në shtëpinë e fëmijës. Tu më birësoi një familje e cila, që unë i quaj prindit e mi dhe jam krenare për ta, dhe ajo e kuptoi dhe më dha lejin që unë të vazhdoja pedagogjike në Tiranë. Dhe dola mësuse, sa krenare ndihesh ajo kur veni dhe i flisin fjalë të mira për mua. Fatmira nisi punë si mësuese e ciklit të ulët në shkollën Adem Sheme, teksa pak vite më vonë, ambicia e saj do të rrite për të nisur të tjera studime për të bërë mësuese gjimnazi, por për shkak të kushteve shëndetësore studimet u deshti linte në mes. Megjithatë, e lumtur se sot në Saran të gjithë njohin si mësuese që edukoi brezat të tërë. Unë do të shoh këtë me punë dhe vetëm me punë, duke lexuar. Të lën gjithçka të mos miren me ato gjërat të cilat nuk sjellin dobi, qoftë për veten e tyre, qoftë për shëndetin, qoftë për shoqërinë, por vetëm me punë, duke lexuar dhe duke punuar, harrihet gjithçka, edhe në kushte të vështira. Vitet e pensionit, mësuese Mira zgjodhi t'i kalonte si mësuesja private e niprëve dhe mbesave të saj, teksa për të rinjt thotë se duhet të punojnë fort e të lexojnë shumë.